Përshëndetje të nderuar shikues, jeni me emisionin Debativ On Time në televizionin Koha, ndërsa përveç se në frekuencat televizive, këtë emision mund të ndiqni edhe në kanalin ton zyrtar në YouTube dhe në Facebook. Sonte në studio kemi të ftuar kryetaren e Partisë Demokratike Shqiptare, zotrin Mindo Thaçi, me cilin do të diskutojmë shumë gjëra rreth partisë së tij dhe situatën politike në vend. Zotri Thaçi, mirëmbrëma dhe mirëserdhë. Faleminderit për ftesën. Zotri Thaçi, si e shihni pozicionin e shqiptarëve në Maqedoni dhe situatën politike në cilën gjendet Maqedonia, pra shqiptarët që jetojnë në Maqedoni dhe partitë politike shqiptare? Po të më lejoni në kontekst ma gjërë, disa fjali, fillimisht shekulli i ri, apo ne që e quajmë tranzicioni demokracia pas viteve 90, i gjeti shqiptarët në një situatë jashtëzakonisht trondë, dhe Shqipnin, Kosovën, pa diskutime dhe neve të okupuam. Pastaj, fatmirësisht, patëm një interesim shumë madh të Bashkisë Ndërkombëtare, kryesisht Perëndimit, Shtetit Bashkuar të Amerikës dhe Evropës, për të na marrë me vete, disa çështje lëvizën, Shqipnia deri diku u demokratizu, Kosova, mrekullia e historisë, ndodhi çlirimi me merit të ushtrisë orientare të Kosovës edhe të NATO-s, kryesisht amerikanëve dhe evropianëve. Dhe neve në uduk si zhidhëm gjitha problemet. Po, edhe njëse është kjo, kur je shumë në eufori, euforia është parafërsisht duke si gjendja njërit kur është i pirë me alkohol, që i fli shumë. Dhe pas euforisë, apo pas kësaj situatet të mpirë, erdi në dalë ga dalë këtë jelimi, gjithë shqiptarëve dhe ne tashmë shohim se jo që s'kemi kry punë, po jemi në gjysë të rrugës. Demokratizimi i Shqipërisë është problem, ngritja e shtetit vërtet të fuqishëm demokratik, ligjor me potencial të fort ushtarak, është dëshirë, po pajtohme gjithë se nuk është arrit, Kosova ka një ngecje, tashmë me decenje, me një problem të mbrendshëm që fatkeqësisht nuk u arrit të menaxhohet, ndërsa të shqiptarët e Maqedonisë kjo çështja e euforisë zgjati pak më shumë. E figurativisht jo që shqiptarët e Maqedonisë kanë pirë më shumë, po më pak e durojnë alkoolin, thojza, apo të pirën, dhe kjo situatë euforisë tentohet që e ndetë imponohet. Rezultatet na mungojnë. Shqiptarët e Maqedonisë jemi i vetëmi popull në Evropë që jetojmë në status të padefinuar, juridik, kushtetus dhe territorial. Në anën tjetër, prioriteti madhi jonë që kishim inkuadrimin apo bashkimin përfundimtar me NATO-n, me shtetet e Evropës, apo me bashkësirë evropiane, mungon. Dhe krejt kjo në ka bë shumicën defetist, në ka bë një ambient të volitshëm, apo si të quaj të gatshëm për kultivim të lloj-lloj deformimeve apo smundjeve. Profesioni im i parë është, unë jam mjek dhe për të pasur smundje, bakterie, virus të ndryshëm, duhet këtë ambient. E kjo ambient është kriju në Maqedoni. Mos ju lodhi tepër, ku e kam konkretisht fjalën. Ky prodhim enorm i partive politike apo grupimeve politike të shqiptarët e Maqedonisë vetvetiu fletë për munges të rezultatit, munges të kritereve dhe të një të nko për infiltrim të interesave të huja apo penetrim të interesave të huja të organizimi politiki shqiptarëve të Maqedonisë. Kjo sigurisht duket subjektive, po unë nuk e mshej se jam subjektive, unë jam kryetari, për të shes. Beteja apo lufta me decenje ishte që këtu të arrihet të dëmtohet në mënyrë të pandreshme opozita shqiptare. Do thotë dikush, po pse, ata opozita nuk janë aq të rëndësishme. Jo, jo. Në shtetin modern,
në shoqëritë e përparuara, opozita është paksa më e rëndësishme se sa pushteti. Në vendet e prapambetura, opozita duket se s'është e rëndësishme. Opozita për një arsye të thjeshtë është e rëndësishme se është kategoria morale e një shoqërie. Dhe kur këta të gjithë së bashku arritën se ta dëmtojnë shumë opozitën tradicionale, opozitën e parë, të shqiptarëve, të Maqedonisë, Partinë Demokratike Shqiptare, u arrit që të krijohet ky teren pozitiv për kultivim të lloj-lloj bakterieve. Në anën tjetër kemi një forcë politike, siç është BDI-a, që ka afërsisht 20 vjet në pushtet dhe në thojza unë kam kuptim për atraksionet e tyre të ndryshme politike për ta mbajtur tonusin të shqiptarë të Maqedonisë me lloj-lloj zbulimesh të sukseseve të paqena apo fiktive, kriminalisti shqiptarë, këmi bëtë gjuhën shqipe, të gjitha këto janë të pavërteta. Gjuhën shqipe jo që sërgjëtare, pa diskutim s'diskutohet, flamurin shqiptar jo që zvalitet në institucionet qendrore të shtetit, por ne kemi një treguz tjetër që fletë për më suksesin e politikës shqiptare në Maqedoni, të është shprazja e territoreve, mungesa e perspektivës ekonomike, e kështu me radhë. Dhe përfundimisht, kjo që më shumë ti më pengon, tu do të përmbylli këtë analizmë të vinë se flasë shumë, sidomos vitet e fundit, apo vitin e fundit, një diçka që shumë pengon është se, ndoshta edhe ju do të pajtoheni edhe opinioni se, e këtë vërë, vitin e fundit, a fitoj e vëmërëja, sa do fitoj e vëmërëja, dhe si se në fiton, kjo është, dali, ne imi me vëmërën, ne do të shkojmë me këto, do të shkojmë me lësë dëmën. Dhe me thonë, ky inflacion i grupimeve politike shqiptarëve, kam shëh një të vërtet të madhe, që fatkesisht populli e ka fështirë të ashe. A ka do një kërkes shqiptarë? A ka do një program shqiptarë? A ka do një përsektim për shqiptarët, cila pre partive të regon se ka një program, apo a ka një analizë kritike se shqiptarët e Maqedonisë, si që tash në fillim, vazhdojnë të jemi të pa kategorizuar në aspektin juridik, kushtetus, dhe teritorial. Dhe më thamë, kjo, tash kjo, nuk kam dëshirë të këtë shkuptohet, për mua, kote fungit, ka shkakton një gërditje për qenë pjesë e kësaj loje. I di edhe argumente se procesi është i bloku, se duhet ndrojtë kushtetuta, se spravën vëmëroja, se nese kishin shumicë. Po, ta një jetën në të vazhdojmë kështu. Në varemi për dëshirave etnocentriste, apo nacionaliste të forcëve politike Maqedonë, a kemi ne mangësi në organizimin tonë politikë shqiptarë, kjo është ajo që duhet të analizohet, dhe të është përfutemi këto zgjedhje me këtë trend, fatkesisht. Sa dhe fitojë LSDM-ja? A dhe fitojë LSDM-ja bashkë me BDI-në, a dhe tjetë BDI-ja bashkë me LSDM-në, nëse këto fitojnë 7-8 deputet, a dhe të shkojnë me vëmëron, më thonë, karakteri politik i deklarimeve të forcave të ndryshme politike, është inexistent, është inexistent. Së di sa arritat, që kjo mund duke të analizë pak më neutrales për momentin. A kanë qenë dë njerë shqiptarët në Maqedoni në pozitë më të favorshme për të kërku kushzime ndaj palës Maqedonës, e praj dim që tashë disa cikle zgjedhore me radhë disa vite, shqiptarët janë vendimarës se kush do të futet në qeveri. Kemi pas edhe rastin kur vëmëroja ka qenë fitimtare, por nuk ka mund bëhe shumicë, përshkak se nuk ka gjetë partner tek partit politike shqiptare. Pra, a mendoni se tani është koha që shqiptarët të zbërthin, të shpalosin pra kërkesat e tyre para partive Maqedonase për të bërë pjesë e qeverisë? Do të lasim e sen shumë sinqerisht dhe zdo gjë që mendonë se sështë ashtu ma thuj direkt. Përves kësaj që e thashë në fillim, fatkesisht shqiptarët e Maqedonisë balafaqohen në mashtrim kapital. Herë pas herën këtë mashtrim kapital banë pjesë edhe Shqipnia. Politika zyrtarë. Herë pas herën edhe bashkësia ndërkombëtare, që preferon
stabilokracin, më shumë, se sa trënditjet e mbrendshme. Dhe gjithë kur flasim, e zbukurojnë citatën. Zbukurimi me fe është haram, po me moral është mashtrim. Situata e shqiptarëve në Macedoni është një marrëveshje e pashkruar, që ne si shqiptarë e kemi bërë me Bashkinë Ndërkombëtare. Forca ndryshme politike, herë pas here, ne mund të asaj marrëveshjes paraqesin mashtrime. E parë. Partitë shqiptare në Macedoni asgjë nuk mund të kushëzoj nëse nuk e kanë mbështetjen e Bashkisë Ndërkombëtare. Më thjesht. I shoh plot mohabete. Nëse ne dalim kandidat për president shqiptar, bëhemi të jetë shqiptar bashk, marrim shumë vota, nëse ketë, po pse Macedonia do të bëhet bashk këtë. Dhe kanë shumicën numerik dhe kanë shumicën matematikor. Po kjo bashk direkt në këthen të vitin 90. E vitin 90, në ishë Jugoslavi, gjithë popujt problemet i zgjidhën territorialisht. I vetëmi shtetë që ka ngel, është Macedonia. Eksponimi i këti mashtrimi, nuk po them për herë negativ, dhe njerë për dëshirë që të blejmë kohë, që të duke me stabilizus, vështë ka fillu strehat në pikoj dhe akulli të shkrinjet. Ky mashtrim duhet eliminohet dhe ne detyrimisht duhet të hapim temën e vërtet. Do të angritim shtetin e përbashkët me Macedonasit me elementet fuqishme garantuse, juridike dhe kushtetuse, apo do të vazhdojmë me këtë mashtrim se herë kjo parti mund të akuzdoj këtë parti tjetër, herë kjo parti mund të akuzdoj këtë parti tjetër. Mu edhe kjo që tash momentalisht në pengon, shumë të shqiptarët thunë, do fitoj e vëmërëja shumë. A, në të fitoj. Po do fitoj e 60, po. Minimum në të fitoj e 66. Që 70 në të fitoj. Zbën gjohë vëmërëja. Nëse ne shqiptarët nuk pajtohemi që të bëhemi pjesë e shtetit dhe pjesë e institucionëve të shtetit. Ndo shta nuk jam i qartë për njërzit, po du të them se mashtrimi është futë brenda forcëve politikë. Dhe ky mashtrim, herë pas herë, gjitha tyre si nxjerrin si argument, u përplaset për ftyrë. Unë e di se tash BDJ-ja ka shumë qejf, thotë, apo shumica, ata që fitojnë të Maqedonët shumë, fitojnë të shqiptarët shumë, ata duhet bëjnë qeverisin. Për si u bërë, 2017 në BDJ-ja shkoj Milicë dhe Mënë, në cilë nuk e kishte... Neve nga ka ngejtë, vetëm një qështje e përbashkët, një qështje e përbashkët, integrimit dhe të bashkimit evropian. Dhe në këtë integrim drejt bashkimit evropian, kemi garancën e shtetë të bashkuarët Amerikës dhe të bashkimit evropian. Po kjo nuk do të thotë që ne duhet të flenë në këtë drejtim. Kjo nuk do të thotë që ne duhet të përshtatemi si kamaleon lëj atrakcioneve të forcëve politike Macedonas. Me një fjallë, duhet këtë limit kufi. Ne presim dheri këto momente dhe më pashtaj nuk duhet që të flasim ma të tje për këtë mënyrë të organizimit të shtetit. Këto zgjedhje, mendoj se do t'jenë të fundit në kuadër të këti mashtrimi, që ndodhë, sa po them, 30 vjetë apo, se ka plot mashtrime, mashtrim bi mashtrim. Kretë formulimi i kryeministit shqiptar është mashtrim, po mos ta keqë kuptu njëzët se flasë kundër BDI-së, apo kundër talatit, zgjë, flasë për mashtrimi. Kryeministri nuk është kryeministri politik shqiptar, po është kryeministri teknik. Talat Xhaferia zgjedh për shkak të çështjes procedurale, jo që BDI-ja e ka zgjedh brenda vetës, apo e ka seleksionu personin më të aftë. Po të kishë ngelë Talat Xhaferi, kryetari parlamentit, shpërbëhet parlamentit, mbanë zgjedhjet presidenciale, presidenti zgjedhet duhet të jetë betimin parlament. Parlamenti nuk është zgjedhë ende. Atëherë do të kishë ngjerë Talat Xhaferi, ushtrues detyrë presidentit, do të shngjerë kryetar parlamenti, shqiptar, dhe kryeministri teknik do të ishte shqiptar. Gjitha i folklor, gjitha ta tupana, lodrat që u bana ditë kur u zgjodh, shku në llogari dhe në kontët të BDI-s, do të kthehet bumerang. Është një fakt që nuk është përmend. Atë ditë, kryeministri që u zgjodh patë 65 vota, po. Njëzit nuk e din, 14 vota ka LSDM-ja. Edhe 13 BDI-ja,
53. Për të bënë 65, janë edhe 12 shqiptarë të tjerë. Bile 13, duke të barabar jemi në bëdin, që ka votu Bile Njeni është një shqiptarë, një djali mirë shumë, pe i Velesi, që është listën e deputetve të LSDM-s. Kjo e gjitha u la pas vetes. Elementi tjetëri më është, për shpi ministri shqiptar, i lutem, bënjë një pyetje një ditë këtë ministri shqiptar, a guxon administratë e qeverisë, apo ju, apo unë, i punësuar në qeveri, që të flasë shqip, le më të shkruj, administrata nuk funksionon shqip. Kjo është një e drejtë individuale që është drejtë në nivelin e kategorisë funksionarit. Dhe me këto zgjedhje, me këtë rezultat që do dalim për këtyre zgjedhjeve, nëse edhe pas këtyre zgjedhjeve nuk kemi matematikën për ndryshimin e kushtetutës, atër është e qartë, se gjithë angazhimi politikë shqiptarëve ka shku dëmë. Me një fjalë, edhe pse janë shpresat e mëdhaja shumë se do të ketë mundësi që të ndrohet kushtetuta, është për mua jo aq e sigurt se pas këtyre zgjedhjeve do të mund ta sigurojmë matematikën e ndryshimit. Zotëritar, që edhe një pyetje kemi në këtë konotacion, pastaj do të vazhdojmë tek puna e koalicioneve dhe mënyrën se si do të rishtohet PDSH-ja këto zgjedhje. Pyetja është tek tema e shqiptarëve në Maqedoni, por edhe nacionaliteteve tjera që janë jo maqedonase. A mund të themi se gjithë ne jemi peng i historisë maqedonisë dhe maqedonase? Pasi që e dim që problemet më të mëdha, cilët na kanë bërë që neve të stagnojmë në rrugën euroatlantike, kanë qenë pikrisht çështja e emrit, tash e historisë, gjuhës, pra kontestet me shtetet fqinje, a duhet shqiptarët apo partitë politike shqiptare t'i radikalizojnë faktikisht qendrimet e tyre ndaj palës Maqedone, apo duhet t'i presim ndërim pa fundësi, kur ato do t'i kalojnë vetë vetën edhe t'i zgjidhin problemet, e më pas të shkojmë drejt Evropës. Ti e sigur se këtë formulimin radikalizim do të mundohen të kështë përdorim, po këtë që e tha aty, kjo është 100% e saktë, absolutisht. Po të mirë është disa gdhendje politike. Ne jemi viktime tendencës ahistorike, antihistorike të Macedonasve për të kriju shtetën e tyre etnikë shekullinistin. Ata e pengojnë futjen e Bullgarëve në kushtetut për këtë arsye, jo për shkak të Bullgarëve. Gjithë të kompromise që ne i bëjmë si popull, që pra fërsisht në numër jemi të barabartë me ta, i keqë përdorë. Dhe toleranca jonë është spiguar dheri tani si tolerancë për gandishmërin tonë që durëm gjithë shka që të shkojnë dritë bashkimit e Europian. Dëgjohu, 30 vjetë, 34 vjetë, janë një jetë njeriu. Edhe shpesherë, si të mos gjeneratët e vjetë, rësi unë manipulojnë këtu një ardhme e është e rinisi, e ardhme e s'dijet e kujtë është. E tanishme a pyti është e kujtë është. E tanishme është edhe të rive, edhe të pleqve, edhe moshave mesme. Dhe këtu ne bashkërisht duhet të konstatim se s'kemi rezultate. Nuk kemi rezultate. Politika e shqiptarëve të Maqedonisë nuk ka dhënë rezultate. Floskula, gjuha, ajo, kjo, dihen se nuk janë të sakta dhe të vërteta. Unë sinqerisht mendoj se pas këtyre zgjedhjeve, nëse shpejt nuk bëhet ndryshimi, mendoj shpejt nuk bëhet për një ditë, po të afatizohet. Pas 30 ditëve kjo, pas 60 ditëve kjo, pas 90 ditëve finish. Vërtet shqiptarët e Maqedonisë duhet nuk mundemi më kështu. Ne do të gjejmë në një mënyrë tjetër që të ecim në rrugë sa më shpejt drejt bashkimit evropian. Dhe unë jam i sigurt se kjo nuk do të ke shkuptohet. Se ne jemi në hallë të madhe në telashe të mëdha. Sa më shumë që bërtasim, sa më shumë që reagojmë, nuk do të thotë se krijojmë këtë shkuptim me të bashkësia ndërkombëtare. Ne i bindim ata se jemi në hallë. Pranë nesh jeton një popull i vogël, i cili fatkesisht se të kësaj dite ka simpati për Rusin dhe për Putinin 80%, është shumë problematik. Mbrëmë ishte Bayerni, luan të me Lazio, dhe të është ta shohë futbolin të arena, ajo arena e Serbisë, të këtë shohë, e Kroacisë. Po komentatori ishte sërë. Dhe Lazio, ajë brojtësi i djathë është Hysaj i Shqipnisë, Besoni. Ai u lëndu në minutën 65, nuk e përmendi, unë ndjekësha komentatorit, nuk e përmendi 65 minuta hysë. Ai u lëndu, u shtrinë teren
5 minuta, a vetëm thonë të trajneri do të ndrojë me filanin. Shtregonte, do të thonë, ata kanë një përcaktim shumë negativ për ne. Ne nuk duhet të mashtrojmë veten. Nuk duhet të mashtrojmë veten. Ne duhet të jemi të përgatitur për gjitha variantet. Nëse kështu bëhemi gazi botës me lloj-lloj bilalash, taravarash, maravarash, zjadinash, kjo është ambient shumë pozitiv që Macedonasit dhe të tjerët na paraqesin si një tur e cila ka kërkesa grupore dhe individuale. Rikthimi i politikës shqiptarëve të Maqedonisë në pozitë dhe opozitë të fuqishme është mendoj hapi i parë që do të shojë drejt stabilizimit skenës politike dhe rivendosjes në vend të kërkesave tona politike. Kërkesa e parë jona politike neve na buron konstituenca pe kushtetutës ishë Jugoslavisë, neve na buron flamuri gjuhën shqipe pe kushtetutës ishë Jugoslavisë. Këto gjëna janë haru, ose janë bën shkele shko, në vend që të bëhen 100%, janë bën vetëm 3%, dhe ne tash jemi bë pre e faqë zesë dhja tremë për besë nuk vadi jemi, nuk është sinizë. Këtyre grupimeve politike që janë bënë të shqiptarët nuk një 2-3 vadi emrat. Dhe kjo është një shkapërtet dhe që shkon logarit atyre të cilët planifikojnë që ne në fund të përfundojmë si pakisë etnike. Dhe të nënshtrohemi normave juridike ndërkombëtare. Pa u rikthyer të kjo, e kemi shumë shtirë. E tash kur flasë për këtë, në asnjë moment unë nuk amnestoj njerëzit. Se njerëzit kjo nuk ka fort moderne që flasë, po unë që shtu dhe flasë, deri në fund karierës. Njerëzit duhet të kuptojnë se votat për këto farë Bilala, Zjadina, Faqe Zez, Taravara, më tha e të thash, se disa parti i zeta. Kjo është përgjësie njerëzve, nuk duhet votuar për ata njerëz. Se të lashët më pastaj që shkaktohër, nuk mund t'i zgjidhë kryetari partijës me në thash. Njerëzit tonë besojnë se kanë shumë nevojë të serën, se fuqia politike është në dorën e tyre. Fuqia politike është në votën e tyre. Sa më shumë që ne do të votojmë kësi farë honxho-bonxhosh, aq më pasoja do të kemi në të ardhmen në aspekt në realizimi qëllimeve tona politike. Me gjithat, tash e shohim se edhe shqiptarët përshkojnë drejt formimit të dy bloqeve politike në vend. Pra, kemi frontin opozitar, ku janë bërë bashkë 3 ose 4 parti së fundmi, zbashku me Bekim Qokën, pra nga Levizave të Vendosje. Nga në tjetër e kemi Bashkimin Demokratik për Integrim, e cila tash mos e qartë bashkëpunimi me Partinë Demokratike Europiane, pra Tarjanit Hoxhës, dhe Levizja Popullit, zotrit Zeid Regjepi. Ku dhe shumë i përdëshën tash, zotri Thaçi? A ekziston mundësia që të garonit vetëm, a keni ndo një bisedim me Bashkimin Demokratik për Integrim me zotrin Ahmeti? Unë e di se dhe neve kam përshirë që na vendosin në këtë drejtim. Dhe kjo dhe të quat pjesa qeveritarë, në nimin qeveritarë. Po marë parasysh se pjesmarja e përdëshës në qeveritarë është simbolika për shpëtimit procesit në dërgjurës. Këto të tjera që i përmendët, që e quen vetën si opozitë, po të tjetër nga ona e jonë, për neve që nashënë si pushtet, meritën një analizë të thuktë. Ata kanë një përparësi dhe kanë një mangësi. Përparësin e kanë të vogël, mangësin e kanë të jashtëzakonshëm. Përparësi e atyre është se në orientim të fuqishëm qytetarëve të Maqedonisë për të ndruar emri, për të hyrë NATO, është një rezultat. Po së është i Aleamit, është rezultat e Amerikanëve, hyrja jonë NATO. U kriju një opinion se këtu s'ka opozitë. Dhe këta me shpejtësi u reorganizun dhe morën opozitën e opozitës. Kjo përparësi sa ata kanë fitu karikën opozitës. Cila është mangësia e tyre e s'kashme? Ata e në opozitë e rrishme. Popullit duhet të kuptojnë nëse. 100.000 të zezë ati ketë BDI-a, domka e zezë se opozita shqiptarë i Maqedonisë është opozitë e rrishme,
e bën BD-n njerëz zakonisht fuqishëm. Pse po them se janë opozitarish? Ti analizojmë një nga një. Bilali është opozitarish, se Bilali ka dalë, ka qenë kundër kandidatit im në njësinë 6, si partës e listës LSDM-s, dhe në tëtov, bashkë me LSDM-n, barabari kemi pasur votat 2020, dhe LSDM-ja tërë ka qenë pushtet, dhe Bilali ka pasur ministër, dhe ka pasur funksioner, e kështu më radhë. I zeti 15 vjetë pushtet ekzekutiv në BDI, dhe ato pushtet ekzekutiv të fuqishëm, dhe të këtar komune një zonë urban. Këtë tjetëri, afrimi, njëherë në opozit, njëherë në pozit, mëse prapë në opozit e kështë mëra. Këtë tjetëri, Zjadini, që është shpërfiturim total individit që mund të ndodhë. Nësë këtë e në konstatime, është, po? Po, personal. Okay. Do të mundohem të japë argumente për to. E kërkon vendin qerdhen e qyqesh ku ta bëj vezën, se s'ka e hup qeveja, shkoj qeveja, komplet. Mendoj se ky është i pari që është eliminuar për skenës politike. Me gjitha të nuk mund mos t'i përmendim mashtrimet, patrupsia e skashme, vendin e pare ka me patrupsi. E pa është një mision rastësisë, që shi që në Kosovë, si duket simpatika, atje të fletë pak kundër Orientit, kundër rrimeve islamike, tha unë 2016 në këmë luftu kundër këtyre rrimeve, se i jaku fjallën Bilalit, Afrimit, se dhe kam paguajt kostë, gjënë. Unë mendoj se popullis ka arru se Zjadinit 2016 për ta dëmtu për të shërë, u bon koalicion me Vesel Mehmetin që ishte hoqë me titull doktoranti dhe u bë deputet dhe me mëzit e mori një 100 vota më shumë se për të shërë. Ministrin që e kishte Zjadini për kondove ishte a gjalli hoqë, a hoqë, ishte kompromise, të janë zakonshë. Dhe pa diskutim fund kur e shohë njëriun që është përfituru totalisht, them, do të këtë dë njëri që tjerë këti i votës. Unë i kam fajtë se kam krijuar ben të ravarin. Po ty ka e ke babë. Ke haru se kush është. No. Më thëmë, kjo është i pari, që do të shumët prej skenës politike, bësa mendoj se të fundit që do të shihen do t'jenë Bilali dhe të ravarë. Po flasë për aspektin opozitarë. Zotri Thaqi, si e një ndje ju, si kryetari Partisë Demokratike Shqiptare, kërë një bë pjesë e qeverisë, zbash ku ka marrë pjesë e dalancët për Shqiptare? Unë, është pytje shumë interesantë, se ta është pysin njëzit, të pëse atëherë votove, të është nuk votove. Po, disa gjane e harën, po e rikëthej. Kemi qenë Tiranë, me pjesmojnë me kryeministit Rama, kemi hartu një marveshjet për bashkët, musëm ka interesu kush është tjetër aty, kam dashtë garancët, në atë marveshje që mos bjenë qeveria, se qeveria bjenë dhe këte, shte vëmëroj. Dhe në atë marveshje, ne jemi obligu, forësat politike shqiptare që jemi aty, për disa gjëra, dhe unë e kam respektuat marveshje. Momentin, kur Zjadini e gjithë babën e ri, nuk kisha pse ta respektoj, dhe kjo është arsyeja që herën e fundit nuk kam votuar. Por i kthehem prapë analizës se duket se do të bëhem vetëm të analizë, jo, do të flasë edhe për BDI-n, do të flasë edhe për analizën e pushtetit, do të flasë edhe për këtë konstatimi është plotësisht i drejtë, po më lejoni edhe unë ta them timen, do të përshem shenjë pjesë e pushtetit, e një deputet, një qashëm, keni dhënë ta katë mu, unë s'kam deshtë as funksionar të marim, as zë, po përsëris me qindra herë, me insistim të aladve tonë, dhe do marrësh funksionar që të tërgojë seriose, po pa funksionar të tërgojë... Nuk i obligum të përkrash... Ashtu, dhe të tërgojë shumë jo seriose. Serioziteti im, kur qeveria ka pas probleme me numrat, është i 100%. 2021-shin, unë kam qenë 61-shin, nuk diskutohet. A ditë kër u shkarkun ministrat e varatarit, unë kam qenë 61-shin. Unë jam i tilë, luftoj politikisht deri në momentin kër ka marveshë, kër ka marveshë, unë s'luj, nuk luj. Pse, nuk mundet në politikë kur të teket të i respektojsh marveshët se e dëmton partin tënde, e dëmton popullin tënde, dhe ti bëhesh tërsisht jo kredibil.
Bilalin e tham, Izetin e tham, ngjel Arben Taravari. Arben Taravari ka tre mangësit mëdhaja të angazhimit politik. Ftyra e purpurt, pink, Arben Taravarit, mbahet në men historinë e politikës shqiptare, e dini kur doli tha, kemi 61. Arbeni ka dhonë këtë lajnë me Levicën dhe me Bëmërokën. Dy, fjalia Arben Taravarit se ne jemi vazhdimësia Arben Xhaferit, flet se hiq ma i mirë bile shumë më i keqë se Zjedini. Pse? Dhe gjo, njërzit kanë drejtë kjo në demokraci, unë nuk zënë njërzit të gjikoj kur bëjnë forësa politikë. Po kur ma vjedh mu programin, kur ma vjedh mu projektin, platformën të regonë se qëfar mashtrusi i ligës parje. Dhe e treta, ndë Gjova Zjadini tha, aja Arben Taravari në Kosovë, sa i duket simpatik, tha, nuk flet në gjuhën Shqipe në shtëpi, së në tha, flet turqisht. Ishtë imitacion, ne asgjë nuk kemi kundra atyre që flasin turqisht. As atyre që janë turq, asgjë. Po ne kemi një princip, zëdhënës i vullnetit politik të shqiptarve duhet t'jen shqiptarët. Dhe kjo është Kjo është pak e tepërt, kjo edhe që është komentu se në shpirin ka drejt flasës e cili gjuhën që dëshiron. Pa diskutim. Mirë po, kur meresh me qështje shështërore, do të thiresh në emën të ati grupit që ti e përfaqëson. Nësë aji e përfaqëson fjallorin, gjuhën, turkër, asë një problem. Unë e di turqishtën. Nuk e di mirë, po e flasë pa komplekse. Asë kam asë zë kundra saj. Po këj manipulim është bërë pej moti ka 100 vjetë, ta që ka zbuluar bëna i shqiptarë të ndreshëm janë konë para 100 vjetëve. Dhe këto mangësi do të ushtoj edhe një. Flitësha për fenomenin e mashtrimit, se duke se jam vetëm koncentru me opozitën, fenomenin e mashtrimit, BDI-a, Çlirimi, Flamuri, Gjuhën Shqipe, kretë këto mashtrim, kretë këto mashtrim. Fenomenin e mashtrimit, Arben Taravari do të kandidoj për president, a ky Bilali do të kandidoj për, po ku i shesin ato palavrë? A i kandidon për presidencë, nuk fiton, edhe shko në ullët të veza që e ka aty në Gustivar, e ba biznis, kretar komun, le ndërhe që për kretar komunës. Nuk mund, ka shkesh të talin njëzit tonë, të të kjo del kandidat për që e ma poste, në zëtë një, pozitën e ma. Dhe pa diskutim, fitorja e tyre në zgjedhjet e fundit, ka qenë si rezultati mbështetjes të drejt për drejt të vëmëros. Mund të shlisht, po edhe tikë, po mu se kam shekat, ku e më qenë me vëmëron. Nuk e më shek asë njerë. Edhe kur kemi qenë pushtet, edhe kur kemi kërku që ato të nëjapin bështetja, apo të në... Problemi është të transparenca. Nuk gjikohen njëzit pëse gabojnë. Gjikohen politikë njëzit që mashtrojnë. Du të themë se kjo pjesë është pjesë e mashtrimit. Edhe është po vitë të tema kërësore. Me BDI-në. Unë me Alinë kam bisedu dëse herë, në herën e fundit kam bisedu jo në kaluar. Për të bërë pjesë e koalicionit? Jo, bashkë ashtu, drejtë për lesë, se më thotë Alinë ashtu, se është i kujdeshë. Për situatën se është për pona, si a do të fitoj këj kraho që është pro ndryshimit kushtetutës, a është ide e mirë me shku me lesë dëmën bashkë, me mbështet kandidaturën e tyre për, është me zhonë tema. Më pastaj analizës se a bohen numrat apo jo. Më pastaj analizës se këta përshkojnë, edhe në hynë bohen njerë kandidati lësë dhe mësë, pak më të tjerë. Më pastaj se a është mirë që BDI-a, më falni, dhe PDSH-a si dy forca tradicionale në të fuqishme politike, ta bëjnë presedanin që të hynë në të qadrën një partije politike Macedona se se është shumë problem kërë e bënë njëherë presedanin fillon të kategorizohesh në popull pakis. Kretë këto qështje janë bisedu, si them nuk mund të them se kemi një marveshje, po mund të themi jemi në një rrug të mirë që të
bashk veprojmë që ky krah të fitoj, të fitoj zgjedhjet. E tash, unë do shkoj edhe një hap më atje. Unë jam shumë interesuar që ky krah të shqiptarët të fitoj zgjedhjet. Besoni sinqerisht. Kjo do duket ndoshta jo sinqert, por edhe jam shumë interesuar që VMR-ja të fitoj 63-4. Po ta fitoj të shohim. E kënde kur është një krah politik i shqiptarëve që ka mbi 22-23 deputet, shumë spektakl, super. Pa. Se ma nuk ka, më fal, nuk ka hapsin, as për ata, as për ne, po them, as për Macedon, as për shqiptar, as për vëmëror, as për këtë frontin politik shqiptarëve që e ka da menen me bëndëshim kushtetus, o e mendoj se kjo dhe ishte, ndoshta mënyra me e mirë, o e ndresim kretë, o e prishim kretë. Se kështu shpirtin varë, 34 vjetë, pe vidit 90, deri sot, me lëlloj vështërsisë, shto këtu edhe kultivimin e të keqes mbrendshme, korrupsionin, manipulimin, nepotizmin, mos të hyjmë në ato tema, se gjitha janë tema që i dinë njerëzit. Thjesht në këtë drejtim jam shumë interesuar që ky krah të ketë sukses. Pra po thëni që zbashku me zotrin Ahmeti dhe partit tjera, po. Fronti Evropian mund të marrë 22-23 deputet, po, të janë kalkulimet tuje? Po, po. Besoj se nëse arrihet kjo marveshje, unë mësoj se do të ketë një numër shumë të madhë të votave që ta përkrajnë. Këtë, do të një, pse PK je ka që i sigurt, mund mos pajtore, plot njerëzë. Unë jam i sigurt se kam një piknisit sakt, si pas me e. Opozita momentalisht që lunë rolin, opozita shqiptare, është e rrenshme, janë mashtrus, nuk ka të përsosën. Plot gabime kemi edhe unë e ne të tjerë. Një njeri, besjan, që të voton ditën e dillë, të jetë vetë në qeveri, ta këtë cimerin ministrë shëndetësisë, ta bëjtë tenderin parkingut në qendrë klinike, në dyrë më shtë ditë, thotë, unë jam opozitar, thotë, e kë ministrë, ja, ja, unë e në të rinjë, më dhe, flasë për fenomen të mashtrimit, nuk flasë për kundështar, politik për kundërshtri politik. A e shifni... Pik nisin, do me thonë, kësa analize, se nëse arrihet bashkëpunimi i vërtet i këtyre forcave politikë, BDI është forca më e madhe politike, si cili sa e ka takatin e vetë. Unë mendoj se numri deputetëve që do t'i fitoj ky unitet drejt përshvetimit dhe kushtëzimit të deblokimit të procesit ndërgrus, do të mbi 20 deputet. A e shqipni një dhe zëtërin Sela pjesë e këti koalicionit juaj bashkë me, me BDI? Nuk meraj. Asgjë. Është i përfunduar, për nuk e shë. Gjë një bashkëpunëtor mi këtha, ku ndodhe kjo të ashtë e këto të alianës? E shë që ka banë në lijet. Alija i ka banë këto, i ka përgjo, i ka banë të sopa BDI. E së ashtë e vërtetë, se me një në shansë. Me mbron Alin. Alia ka bon Zjadinin dhe shpara 10 vjetëve, po ju e këni marrë vesh sot. Në detyra e Zjadinit është kryu para 10 vjetëve. Sot janë vetëm pasojat. Zjadini unë mendoj se jo që sështë konkurent politik, po Zjadini më sështë konkurent për asgjë. A i vetëm kërkon për përsërisë edhe një, ta bëj vezën të foleje e qyqës. Aty nuk ka vend. Sa i përket zotit Taravari, me gjitha lëshimet, me gjitha, se marë të drejtën të gjykoj që të merët në politikë. I qytetari lirë, mështë këtë këtë shkuptime se vendosit njëtën pozicion me Zjadin, absolutisht. Qytetari lirë, organizon parti politike, del konkurencë, të mund, të humbën, në kështë më ratë. Vetëm një sen për ti kërkoj, mos e përmendër me Gjofir. Pse? Po pse ve burë me mashtru ashtu? Arben Gjaferi njëherë me Turqëlit edhe me Turqizmin edhe me neo-otomanizmin lidhje s'ka pasu. Bile ka qenë kundërshtari rept dhe jash për i kësaj. Dhe për këtë ka fakte historike të cilat unë i kam. Gjitha polemikat që Arben Gjaferi ka po para 20 e diçka vjetëve me Davutoglu, që ishte koka intelektuale e otomanizmit të ri në Balkan. Shtu që po ta eliminoja këtë qështje, nësë si që li ka drejtë bëjë partijë politike, si që li ka drejtë dalë nga rësë, ka kur fanë diskutimi. Dhe në nënë tjetër,
Për mua, sigurisht kjo është që intereson opinionit. Unë asë njëherë si vendosit njëtë në kategori. Zia Dini është tipik trastar dhe kriminel, ordiner, implikuar në krime. Deri këtu, dhe këtë se diskutoj absolutisht, Arbeni do të hek dorë për palavrës se trashikon për dëshën, apo Arben Xhaferi. Është mashtrim. Më pastaj, një forcë politike e cila konkuron dhe në fund jep llogari para njerëzve të cilët e votojnë. Fiton, humbën, nuk paraqet problem. I njeni për qëndrime pak më të vrashta, kështu që edhe njerë dhe përsërisë se ne distancohemi totalisht. Këtë drejtë, ama atë në sinjash, Besian, unë pranonave, prap jam mafer, unë e thëmë direkt. Ata e ditë që bëjnë, paguin njëzë, shkruin shkrimi, ata më fyrë, më shajnë, se nuk dalin vetë, nuk duhet me ishtin njëzë të poshtë të gjithë konflikt. Beso ju e dini se ata që më kanë bo, mund që fara akuzë që më kanë bo, me shkrimet ndryshë në për portale, kështu më, unë vazhdoj të, sot kur doni më thyrëni, le të vinë ata të gjithë, këto të cilët i flasë, janë fakë, shive, ti kur e thua së është trathar ordinerë, duke të fjallë e randë shumë, po ju lusë, mund të keni mirë kuptim për këtë shmendurit këti individit, unë e këmë bo Arben Tarakvarin, në unë e këmë gabu, po ti kusht ka bome, babë, ka e ke ti, ka e ke babë, unë flasë për këtë elemen, nuk flasë ma për vota, nuk flasë për, dhe kur e flasë këtë, flasë për të ardhme në mësë të bëjnë njëzit kështu si Zjadin, Zjadin ka marë fund punë e ti, ka marë fund. Si e shifë një zëtëri tha që ngarimin në listat e përbashkët në opozitën shqiptare të zëtërit të Bekim Qoku, e cili është këshiltar i zëtërit Albin Kurti, kryetari vendosës dhe kryeminister i Kosovës, a mendoni se është përzirje direkt e vendosës në zjedet e Macedonis, apo mendoni që është vetëm një këshiltar dhe garone cilësi të asaj që i garantohet me liqë si qdo qytetar i Republikës Macedonisë Veriut? Bekimi a bëndë dhe figura në madhe shumë. Bekimi a ishë deputat i PDSH-s, i dyti ka qenë listë. Se ne sfitëshëm atje dy. Po Zjadini kur bënë kryetar komune, e automatikisht të bënë i dyti. Jeton në Nohër, shqiptarë që kanë jetu në pjesën më të madhe të Shkupit, në tonë atur banë, në Nohër, në Manastir, deri me ardhën e PDSH-s në pushtetë, vërtet kanë pasë problem me kultivimin e gjuhën Shqipe, jo me fajnë e tyre, me tërsnin e jashtëzakonshëm të Maqedonisë. Bekimi me vështërsi ka folë Shqipë. Të kusht tjetër, kur fletë, për të jesë se njojnë atë, unë një shumë. Kështu që nuk paracet dhe një, së është djalikës, së është dhe një ndeshë. Për dukurin, me ndek të... Po, nuk është djalikës. E tash, do të dalë të djalimirë, bekimi po naifën. Tash, do dalë të temat që mendoj se është interes për ty dhe për opinione shumë. Dhe gjap, kam dhonë disa qëndrime këto mujtë e fundit, edhe sinqerisht me ndoj se jam ngut pak me kryeministrin e Kosovës, të duhet ime shumë të kujdeshëm. Kam ndryshu pak mendim, se nëzitin njëzit, nëzitin të njëzit, e kanë kundështarë, a i ka plët kundështarë Albini, e gatërojt me diramës. Unë me ndoj se ka një kështë kuptim pak këtu, unë jam i bindu se Albin Kurti nuk përzihet në zgjedhje kush do të fitoj. Po këto, kalamajt këtu e përdojrë. Ato e kanë len emrin, e kanë vungat vë për para që... Po Albin Kurti, si pas meje, kjo është qarimi im, mund mos jetë drejt. Donë që t'jep një simbolik se edhe aja është i paknashun me statusin juridiko kushtetus të shqiptarëve të Maqedonisë. Plësisht e sakt. Plësisht e drejt. Një kryeministër i Kosovës shumë më kredibil në këtë vlerësim se sa kryeministri i Shqipërisë, ose amba burë maj mirë apo patriot, po se një ma mirë, se ne dalim për një shtetë. Unë mendoj se Albin Kurti e jep këtë simbolik dhe kjo simbolik e drejt. Dhe këtu ka plësisht të drejt. E ta është kush prej këtë këtu, o problemi ti, Ali Ahmeti, a me të thotë që kanë qenë qeverisje, po problem që nuk ka të bëj me idejë. Dhe nëse kjo, besoj se kjo është ideja, plusisht e drejtë. Dhe mirë bënë
feministi Kosovës, qeveria e Kosovës, bilja dhe qeveria e Shqipërisë, shpesh herë t'japin performansat këtila se janë të paknaqën me gjenjën e shqiptarëve në Maqedoni. Ky mendoj se është realiteti që ka të bëj me Albin Kurti. Pse? Qëndrimi i ti, serios, para disa jave, në Shkupë, se ne nuk konkurojmë, ne nuk kemi organizatë këto të regjistrumë. Nesë në shtymë të ashtë Albinit, thot, ne jemi tërsisht paknaqën me pozitën e shqiptarëve në Maqedoni. Se në thotë këtë si i bën pengesa vetës, qeverisë Kosovës, Kosovës në rrugën e vetë. Unë mendoj, dhe për këtë janë deri 90% i sigurt, se kjo është puna që bën Albin Kurti në Maqedoni. E ta shkëto që e marin Albin Kurtin, ta përdorin, t'i fshin këpuc, është problemi i tyne. është problemi i tyne. Me Albin Kurtin mund të kemi plët mës përputhje politikë. Po që intelektualisht dhe politikisht është ingritur, atë ja mohojnë vetëm ata që se njojnë ose që e quinë si armi. Dhe përfundimisht e treta, implikimi i Kosovës këtu, apo keq përdorimi i tyre i kryeministit Kosovës, len pasojë për vetë Kosovën. Për vetë Kosovën. Nuk e di sa jam i qartë, lirisht mund të më thosh se këtu si e i qartë. Ideja e qeverisë Shqipnisë, e Kosovës, se janë të paknaqën është fenomenale. Do t'i japim performansë këtilë. Përzirja e tyre drejt për drejt, shumë negative. Shumë negative. Përshkak se kjo më pastaj interpretohet dhe japim shumë armë ndorë të armiqve tanë, Serbisë e Rusisë. Se Rusia thotë që shumë këto që më bëjnë. Kështu që nuk banë me fletë me fëmise më njësë deli lagur. Këta fëmit këtu du me përlongë qeverinë e Kosovës dhe kryeministin e Kosovës. Unë mendoj se kjo nuk do të ndodhë, absolutisht nuk do të ndodhë. Do të ishte kryesisht simpatike, kur partia e cila është në pushtet në Kosovë apo Shqipëri, e mbështet opozitën e shqiptarëve të Maqedonisë, tërësisht. Mirë po më pastaj, kur disa shqiptarë tjerë të spjegojnë se ore kjo vilani është akon listë Maqedonëve, duhet me pas pa kujdes këtu, se nuk është opozita e vërtet. Insistimi im është ky, mbrenda fjalive mund të ketë fjalë që quhen diskvalifikuse, që i them unë, po vetëm politikë, vetëm politikë. Nuk kanë bërë me konotacion individual, personal, apo ad hominem, njërzor, vetëm politike. Opozita, këta që quhen vetën opozit, janë opozite rrenshme. Ky është problemi momentalisht që unë e shoh i organizimit opozitar shqiptarë. Zotëri Thashi e përmendet me heret për rezultatës e si del Vëmërodë për Maneja faktikisht në sondaje, del më pare se sa Lidhja Social-Demokrate e Maqedonisë Veriut, në rrasë se Vëmëroja del fitimtare dhe numrat mund të bëjë normalisht vetë me partitë politike shqiptare, a du tjetë kusht i gjitha partive politike shqiptare ndryshimet kushtetuese dhe në rrasë se nuk pranohen të ndryshime kushtetuese nga Vëmërodë dhe Pëmëneja, a mund të zgjatë kjo qeveri teknike edhe pas zgjedhjeve, pra derin formimin e qeverisë së re, apo ndryshë të thona mund të kemi përshëritjet zgjedhjeve për të formu një shumicë së re? Shumirë. Në pyetjen tonë është konstatimi më i saktë politikë si si duhet të veprojmë. S'kam përmendur vetëm një fjali. Ndryshimet kushtetuese të afatizuara, deri me datë kaqë, presim, ta zonë. Të të ma janë zgjedhjet, për shumë janë një mujë të u bo parlamentin, një mujë gjithë të njështë negociatë. Në njështë negociatat, negociatat gjallin një mujë, s'ka krim të qeverisë. Gjerim në qeveri teknike, qeveri teknike prapë i shpallë zgjedhjet. Me një fjalë, më s'komentoj shumë se nga tërë dhe tarë shumë sakë. Pik, një, ndryshimet kushtetuese, dy, s'ka. Ska qeveri. Krizë politike, në atë krizë politike, impenjimi bashkisë ndërkombëtare, Amerikanëve dhe Evropianëve, dhe pra, vesh një pikë. Dita kur do të votohet parlament, kur do të votohet ndryshimet kushtetuese. Çdo gjë tjetër,
është vetëm zhagitje. Dhe çdo gjë tjetër është vetëm mundësi për të rritë kapacitetet agresive të nacionalizmit Macedonas. A dim se kaq shumë kam insistu, ndoshta u dukam fal i bajatshëm për këtë figurën Arben Taravare drejt vëmërosë, normalet të bashkëpunëshme në parti politike. Hiç nuk kam. Ama çka më pengon? Këta shqiptarë, kështë i qujtë me një etiketë, për si qujtë, ke bërë shumë kritike, për kritë nuk ka të bëjnë me personale. Këta Taravarat, Bilalat, këta Zibidit, këta e kanë inkuraju vëmëron që sa më shumë votat merë, sa më shumë rating, se vëmëroja u thota, ne kemi pushtet, i shumë këto, këta vinë me ne dhe ne do të bëjmë qeverisje. Dhe ky inkurajim është i pafalshëm. Po mos kishte veprim të këtil, të kësaj opozite të rreshme, unë garantoj se vëmëroja si shtonë të votat. Se edhe nësi është. Partia politike organizohet për të ardhë pushtet. Provon një herë, thua me bon pa drejtë, pëse më qujnë radikal, kur për, nëse vëmëroja nuk e, nëse e bon qeverisjen, lesë dhe mëja bëdia dhe të tjerët, pas të rëzjeve, vëmëroja, se si dy herë. Më thëmë, kjo është gabimi shumë i madhë, inkurajimi i forcave nacionaliste macedonase, se kemi haruote, nuk e kemi haruote, se kur u tha para një vjetë e gjysë, se ojnë bisedime e si për lësë dhe me vëmëron, bënë qeverit për bashkë dhe ta eliminojnë bëdin dhe të marrin shqiptarë tjerë. Dhe gjani, nuk gjenë luftarë politikë që më fuqishëm s'ka luftu me bëdin. Po unë për herë në karierët e flasë vërtetën. Dhe gjani, sot vëmëroja dhe një pjesë e madhe Macedonëve e sulmojnë bëdin dhe Aliametin vetëm për shkak se janë shqiptarë. Mos të mashtrohet kush. Jo për parti politike. Janë shqiptarë, ju duken se janë bënë shumë të fuqishëm, ju duken se janë në bashkë veprim të plot me Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe me Unionin Evropian dhe duan t'i dëmtojnë. Se sa më ABD-i si jashtë bashkëpunimit me Shtetet e Bashkuara. Nuk duhet të kemi hutim. Njerëzit të cilët janë për tesë, për para dhe për të drejtu, janë ata që e thujnë dë vërtetën, ku një pjesën e madhe se pranon. Lideri vërtetën i popullë është kër e thot dë vërtetën në momentin që popullë se ne pranon këtë vërtetën. Lideri vërtetën i popullë është ai që popullën e vetë e qënë atje ku duhet, jo atje ku donë popullit shkoj. Po atje, për qatë zgjidhe njëzit. Dhe manipulimi i këtil se, jo momentalisht, ju lutëm, cili është fjallori i këtyn opozitarve të rrenshëm që përdojrë kundër bëdejshë? Fjallori kritik. Nisoj si Macedon. Ato nuk i thujnë bëdejshë se s'ke bo kur gjohë për aspektin këndë, po ato i thujnë bëdejshë ka i thot vëbëroja. Qatë fjallor kritik. Më thonë, është një bashkë veprim për ta humë temën e madhe. Zëtëri Thaqe, me ndoni se shqiptarët rizikojnë të mbesim pa opozit fare pas këtyne zgjedhjeve, në ratë se lësët dhe mësë nuk i dalin numrat me bashkimin demokratik për integrim për ta formu qeverin, dhe në ratë se vëmëroja se nuk i pranon kushtet e partive politike shqiptara. A mund të kemi një moment kur lësët dhe mëja së bashkë me gjitha partive politike shqiptare të formu qeveri dhe të alo vëmëron për sëri i jashtë qeveris? Po. Jo sëmë shefi dhe shka për më vjenë bajat për alisë, duke dhe i tërgojnë në publikë gjëra që i këmë bësë ndu. Po u morën vesh me alinë, shto dhe të shkoj kjo punë. Po ne mi morën vesh për shka tjetër. I shola shkon shtu, shkon mirë, bojnë qeveria, vilnës dhe mëje, i kemë me ne bashkë, e ndrëm kushtetutën, e pashtu me mi morën vesh, e atë ditë ndalëme, me bëdejnë. Bëdeja të vazhdoj qeverisjen, për hajër i koftë, i ka votat, për dëshëja të rikthehet aty ku e ka vendin. Opozita e vërtet e shqiptarve me një konstruktivitet maksimal, po edhe me një luft fuqishme për të shni punë për parë. Pra nuk dhe të futin në koalicion me partijë të opozitarë? Një herë dhe të futin, nëse bëhet qeveria. Ne jemi aty, nëse merim i vesh,
Bëhen ndryshimet kushtetuese, edhe për këtë jemi marrë vesh me linë. A ditë që bëhen ndryshimet kushtetuese, si cila parti, udhën e vetë, s'ka nevoj me qenë 2-3 parti. Janë, numre e bëhen ndryshimet kushtetuese. Po si ka qeveria numër, punë e madhe. Bëhen zhjetë. Procesi e së përparë. Unë mendoj se si të gjithë popujt e civilizumë dhe të shqiptarët e Maqedonisë ka nevoj shumë të madhe që të ketë opozitë konsoliduar. Opozita duhet për ta mbrojt gazetarit, për ta mbrojt mësusit, për ta mbrojt punëtorit, se nëse shkojnë a një spitale e kërstën mjekun se ti thej brinjte, ta rehi djalin, vajzën, qikën e sëndir mjekun, opozita është për këtë punë. Nuk është opozita për të qenë për t'i parë të refrenet e politikës Maqedonase të vitit fundit, se këto pas kanë bërë kështu kërë, ore thujni BDI-së, na keni prentu dhe na qlironi, dhe na i bëni këto drejtë. Mësë folni me fjallorin e Maqedonasve, se BDI-ja sa me laqë, në që në zezë e kanë bërë. Me të zezat më të mdhaja që i kanë bërë Maqedonë të 34 vjetë, ti tash e bënë edhe një shqiptare, edhe një parti shqiptare, zezë, përshkak se dërën të zbardhish Maqedonë. Nuk kanë letë me bërë opozitë. Është shumë shqirë. Unë kam provu këtë në kurizin tim me decenje, po mos duket kjo subjektive dhe krekosje, unë jam lideri i parë i opozitës shqiptare Maqedonisë 93. Kur diktatura, kur pasojat, dhuna, kanë qenë shumë matë mëdhaja sësa sot. Dhe disën është fështirë. Eshtë ma kolaj si dajtë e mira me të pasë të kishin një kallë, aj, kure ngarkëshin shumë kerin, i shkreti i bike, së në kalojke dhe hike në rhoga e dirken ato. Të e njërë të, more, ju lutëm, këtu dhe mbyllë, se zato shumë, ju lutëm, e Bilalin Qeverime, ministra deputeti LSDM-s, dulë në për kandidat, e shvizet të konë që rundin e parë me LSDM-n, mos në shkoj rundin e dytë, kemi 61, ti mare votat e vëmërosë, njërë, nësë matë kështë politikë, politika nuk është mashtë. Zotri Thaqi, a mund të themi se ndë përzhvillohet lufta e ftohtë superfuqive botërore edhe në Balkan? Pra gjithë që kemi parti si që cekët ju me bindje pro-ruse dhe kemi parti që janë pro-europiane dhe pro-amerikane. A mund të themi se këto konfliktet, koalicionet, zgjedhjet janë ndoshtë edhe përzirje më e madhe se sa jo që e shomi ne realisht? Po, sigurisht. Unë nuk deshte të angarkoj sonte opinioni me këtë së dhe një aky. Rusia vazhdojnë të këtë interesim të jasë zakonshme, në përmjetë Serbisë. Dhe Serbia po ashtu në përmjetë Maqedonisë, kryesit të Maqedonës. Rezistenca e partive politike Maqedonës për ndryshimet kushtetuese është sponsorizuar nga ana e Rusisë. Dhe kjo betej bëhet shumë interesante dhe për ne. Ne, atë njështë, në thumë ne shqiptari kemi partner shtetë dhe bashkurët e Amerikës. Në bëtë në superfuqjeta. Ata kërkojnë për neve, votoni kretë shkëndej, bëni një 37 deputet, ndryshoni kushtetuën, thërë, kur kam nevoj për vëmëronit, të majhë voton pak ti. Këto janë gabime shumë mëdhaja që mund të kënë pasoja në të ardhmen. Dhe kjo është ndoshta spjegimi më i dreti kushtimisht i fjallorit tim të ashpere dhe të fuqishëm. Balkani është pika më kritike e përplasjes me Rusisë dhe Amerikës pas Ukrajinës. Serbia duket se shumë reziston Kosovë, po e vërteta është tjeni të sigur të të shanë mund nga bëjë. Analiza ime, se Serbia ka lojtë durë për Kosovës. I ka zgjidhë, që ishë gjitha i ka dhonë. Ajo zjednisa hisë është të nësishme, dhe me da dhonë. Serbia mundohet në Bosnja, në Malëzi dhe në Maqedoni. Dhe kjo është ajo që ne, që jemi më pak të informumë, mos të më pak të aftë, nuk e shohim. Aleatët tonë i shohin, i ndjekin, i kanë shërbimet e tyre të jasë zakonshme. Dhe dje, Nestorovici, Budala, profesor i infektives, është një militant i Vučićit që ka bërë parti të re, fitë disa deputet, dje, falnja, për dje, ishte në vizit në Banja Luka, të Dodiku,
dhe tha propozoj, këtë sërt e Republika Sërbësës ta ken shtetësin e Sërbis, i Obostrano. Dhe më tha, edhe Sërbet të Republikës. Tha dhe, ashtu vazhdoj, tha, i Makedonia, i Sërt Nagore, e kere masish, ata nuk hekin dorë për kësaj. Ata nuk hekin dorë për kësaj. Ne vetët duhet të jemi të kujdeshëm që atë partneritetin ton minimal, që të mund të dëshmojmë në raport me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, mos t'i zgënjejmë, mos t'i zgënjejmë. Neve kemi një përcaktim, në kuadrët ati përcaktimi bëjmë, do të bëjmë shumë sakrifica, dhe normalisht me suksesin e kësaj rrugë, rrugës evropiane, në këto zgjedhje, ne vetëm i inkurajojmë aleatët tonë, që ata dhe më fort të ashtunë për para punën e tyre, që është njëtë në kohë dhe puna jo. Zëtë thashe edhe një pyqje të fundit, sa e cenon sigurin e Kosovës, ardhjan pushtet e vëmëro dhe pëmënes në Maqedoni të Veriut, hipotetikisht të zbashku me Levicën. Sa është rrezik për Kosovën, duke e pas parasysh, se informatet flasin që në Veri ende ka rrezik, faktikisht nuk është qetësu gjendja, një presion prej anës poshtme ndaj Kosovës, sa do të ishte i rrezikshëm për sigurinë e kosovare? Më është... Unë nuk kam informatat agjensive zbulimit apo të shërbimeve të ndryshme, po vetëm po komentoj analizën politikë. Vëmëroja po të vazhdoj me këtë mënyrë të punës, të jenë sigur se së një mashtojnë e skendë, se jo vetëm ne, po dhe partnerët tonë i logarisin si proxy parti e Rusisë, dhe normalisht se ne jemi plotësisht në pozitë armisore me Rusisë, shqiptarë. Rëzikimi i Kosovës do të rëzikimi gjithë shqiptarëve. Së di e ke pa, kështë e dirama një deklaratë, po të vi i koha, sot apo të dje, e qësjes përdorimi të arve në Kosovë, ne do të jemi ka Kosova. Kjo pak e pështjelën, po, bëtë me Kosovë pak, shumë e qartë është. Për unë mendoj se, nuk patëm kohë sigurisht se emisioni i shkurt, më se lëmë, po mendoj se vëmërve në vës, në do në fitoj e pushtet. Mendoj se janë pjesë e retorikës para zgjedhore? Po, po. Atë nata i që ta fitoj e pushtetet, detalja me detalo. Nuk, pa shumë, s'ka kuptim, ndryshë, t'lutëm. Ata janë të etsu, bo që që në hunën buës, zhakë, shto, në këtas, nuk mendoj. A kjetë drejtë, nësa jo vazhdonë edhe natën e zgjedhjeve, ne kemi mirë dita fatkesi, situata është fatkesi, për këtë duhet jenë vëdishme dhe Macedonës, edhe elita intelektuale Macedonës, edhe elita intelektuale shqiptare, jo vetëm këto elitat politikë. Nëse vëmëroja atë natë, vazhdonë me këtë retorikë, me këtë politikë, problemin ma do t'itë. Zëtërita që një falendore shumë për kohën të ujë dhe që në ndërrujt me prezencën të ujë në mësënin të. Falendore t'ju. Ndërrujt shikuës ishte kjo intervista me kryetarin e Partisë Demokratike Shqiptare, zotrin Mendutha që në emisionin On Time në televizionin Kohë. Një falendore shumë për vëmendjen dhe bërë.